Shikues të nderuar, mirëmbrëma, përshëndetje nga studio e emisionit Alert këtu nga ekrani i televizionit Ora News. Duke ju uruar gjithë shqiptarëve një vit të mbar, e nisim këtë sezon, këtë vit të ri me një puntatë për ata që ne kujdesemi më shumë, për fëmijët tanë, vëmendja e mbi të cilët është vëmendja e çdo prindi, çdo gjyshe, çdo të afërmi. Ne kemi përgatitur një puntatë kësaj radhe me kushtet e fëmijëve, por me idenë e kujdesit ndaj fëmijëve kur ne nxjerrim nga shtëpitë tona. Ku i qojmë? A duhet të kemi frikë apo jo t'i dërgojmë në një qerdhe dhe a duhet të kemi ndrojen ose a duhet të jemi shumë të dyzuar për zgjedhur mes një qerdhe publike apo private? Ndërkohë ne do të flasim edhe për prioritet, për politikat e bashkisë, përveç pjesës së kushteve në qerdhet e Tiranës, do bëjmë një krahasim pak edhe me kopshtet, situatën në qerdhe pas rikonstruksionit të gjithave, si u shqehen fëmijët tanë, mënyra e kontrollit të ushqimeve, trajtimi, stafet që kanë këto qerdhe, por do të flasim edhe për politikat e bashkisë të Tiranës në raport me rinin në tërsi, në lidhje edhe me kopshtet do t'i prekim, aktualisht janë pjesë e drejtorive arsimore. Ne ndjekim një material e kthehemi pas pak në studio. Të gjitha qerdhet e qytetit të Tiranës janë rikonstruktuar falnismës së bashkisë adopto një qerdhe. Tashmë këto institucione ofrojnë kushte më komode për të gjithë voglushët, hapësira për të akomoduar fëmijët, staf që përballon fluksin, arredin të ri, komoditet, ngrohje dhe një kuzhinë duke përfshirë rekomandimet e dietologëve. Gjithashtu në qerdhe punojnë psikologë dhe punonjës social dhe mjek si pjesë të strukturës së këtyre institucioneve. Ora News ishte në dy qerdhe të Tiranës, në qerdhe numër 14 dhe në qerdhe numër 52, për të parë aty aktivitetet dhe mënyrën se si akomodohen e ushqehen të veçrit. Në qerdhe numër 14, fëmijët të veçur si babagjysh krijuan këtë atmosferë të këndshme festive. Aktivitete edukuese dhe arsimore janë pjesët përditshme së tyre. Jam shumë e kënaqur me trajtimin e fëmijës, kam qenë e kujdesur për të thënë që e te kaluar me mënyrën se si duhet të rrisë një fëmijë dhe këtu jam me të vërtet shumë e kënaqur nga për kushtet dhe për trajtimin nga ana edukatorëve dhe gjithë stafit. Ndërsa drejtuesja e këtij institucioni, Anila Sokolaj, e vë theksin në investimet e fundit të bëra në qerdhe, duke treguar arsyet pse prindrit duhet të zgjedhin këto institucione publike. Dy vitet e fundit, situata në qerdhe ka ndryshuar totalisht. Siç e patë edhe vetë, ambientet janë totalisht të rikonstruktuara, si nga ushqimi, kontrollet, higjiena, pastërtia, kujdesi edukatorëve sidomos, është në maksimum. Edhe në qerdhe numër 52 në Tiranë, programet ishin të ndara sipas grupmoshave. Drejtoresha e qerdhes 52 Teuta Çeliku shpjegon disa nga aktivitetet e përditshme. Është një punë e palodhur, një punë e vështirë, por një punë e bukur që na fal kënaqësi gjatë gjithë ditës, dhe kjo duket edhe në fjalët dhe përshtypjet e mira që kanë prindrit për këtë qerdhe. Dhe unë mund të them që çelësi i suksesit të kësaj qerdhe është sidomos pjesëmarrja e prindërve në gjithë aktivitetet. Një pjesë e rëndësishme është kuzhina. Prindrit duket se nuk bëjnë kompromis për sa i takon ushqimit, gatimit dhe kontrollit të cilësisë së ushqimeve. Kuzhinierët japin garancinë se gjithçka është e kontrolluar. Menuja është ditore, furnizimi me ushqime vjen çdo ditë në mëngjes dhe dietologët përcaktojnë sasinë e ngjyrat sipas grupmoshave. Ushqimi në qerdhen 52 gatuhet në bazë të menus. Menuja është e ndarë në grupmosha. Ushqimi cilësor, i freskët, është i përditshëm, të gjitha ushqimet, perimet, frutat, qumshit, vezët, mera, të gjitha. Ndërkohë ju ndiqni edhe rekomandimet e dietologëve me mjeken, janë të kontrolluara që të gjitha dhe cilësia është e mirë. Në stinën e dimrit ku temperaturat janë të ulta, mjekët japin rekomandimet e tyre dhe kujdesen për gjendjen shëndetësore të fëmijëve, ndërsa psikologët dhe punonjësit social japin këshillimet e tyre për gjatë vitit, duke ndihmuar në zhvillimin psikomotor të fëmijëve. Jemi rikthyer në studio pas këtij materiali të përgatitur nga kolegja Maniola Hasa dhe unë kam të ftuara dy zonja. Është Brunilda Paskali, nën kryetare bashkisë Tiranë. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta.
dhe zonjën Xhaneta Beqiri, drejtoresh e përgjithshme e Qendrës Ekonomike të Zhvillimit dhe Edukimit Fëmijëve. Mirë se erdhët, faleminderit që pranuat ftesën, ose si shnihet në zhargonin e përditshëm drejtoria e qerdheve, ajo që si shflitet për ditë. Dhe do ta filloj pikrisht me ju, duke qenë se tema është kujdesi për fëmijët. Çdo kush që ka një fëmijë në moshën 6 muaj dhe e sipër, pra, që bëhet për qerdhe, a duhet të ketë ndroje për ta quar një qerdhe publike? Qerdhet publike drejtojnë fëmijët ose ofrojnë kujdes për fëmijët nga 6 muaj deri në 3 vjeç. Në thelb të filozofisë së punës tonë është lumturia dhe mirëqenia e fëmijëve dhe kjo na ka detyruar ne që gjatë kësaj periudhe të kemi impenjimin maksimal për të bërë qerdhe dhe kopshtet një dise të veçanta për fëmijët, që do të thotë një dise që stimulojnë dhe mbështesin mirëritjen dhe zhvillimin e fëmijëve. Brenda një kohe shumë të shkurtër, avërsisht një vit edhe pak muaj, është bërë rekonstruksioni i 29 qerdheve me donator dhe 2 me fondet e bashkisë dhe 24 kopshteve me donator dhe 2 me fondet e bashkisë. Ne kemi ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm në momentin e parë në vlerësimin e nevojave që kanë pasur qerdhet dhe ndërhyrja ka qenë si mbas gjitha nevojave në tërsin në infrastrukturë. Do doja të jetë sillja në vëmendjen e prindërve të qerdheve dhe të komunitetit që janë në këto qerdhe, 4 nga qerdhet që kanë qenë totalisht amortizuara dhe këtu duhet të përmend qerdhen Vocerrakët që është në njësinë 1, qerdhen Lindje Diellit në njësinë 2, qerdhen Sulkuqen në Kodërkamës dhe qerdhen në Fluturat në Laprak. Këto kanë qenë totalisht amortizuara si qerdhe dhe sot këto qerdhe dhe qerdhet e tjera janë kthyer në shtëpisë kukullash, nuk do hezitoja që të përdorja këtë term, sepse roli që ka mjedisi fizik i brendshëm dhe jashtëm është vendimtar në zhvillimin e fëmijëve. Këto mjedise nuk janë vetëm thjesht mjedise të sigurta dhe të shëndetshme, por janë mjedise që stimulojnë dhe mbështesin përfshirjen e fëmijëve në aktivitetin ndërtor, cilësinë e ndërveprimit edukator fëmijë apo dhe vetë fëmijët me fëmijë. Roli i mjedisit është vendimtar në zhvillimin e mjedisit. Gjithashtu, hapat që janë ndërmarrë dhe iniciativat tona nuk kanë konsistuar vetëm në përmirësimin e infrastrukturës, të bazës materiale, të mënyrës së organizimit, por në të gjithë elementët e këtij shërbimi që ne ofrojmë. Dhe kur them të gjithë elementët, kam parasysh raportin optimal që ne sot në shërbimin publik ofrojmë, raportin optimal edukator-fëmijë dhe aktualisht sot në qerdhet e Tiranës, janë 390 edukatore që ofrojnë shërbim për 2300 dhe 2400 fëmijë në ditë që frekuentojnë qerdhet e Tiranës. Ruajtja e këtij raporti ka një rëndësi vendimtare, sepse jep mundësi edukatoreve jo vetëm të plotësojnë nevojat individuale për çdo fëmijë që frekuenton qerdhen, por të mirë menaxhojë grupin e vet, të kuptojë shkaqet, cilat janë ato shkaqet që pengojnë zhvillimin normal të fëmijëve dhe të plotësojë të gjithë interesat e fëmijëve për t'i dhënë mundësinë e zhvillimit të fëmijës në potencialin e plotë të vet, si fizik, ashtu social dhe emocional. Një element tjetër që ne kemi përmirësuar është menuja që sot aktualisht aplikohet në qerdhet e Tiranës. Menuja është një menu e miratuar në janar të vitit 2016. Është një menu që miratohet nga Ministria e Shëndetësisë, që ka në qendër të vet rekomandime të Organizatës Botërore të Shëndetit dhe konsiston në një ushqyerje sa më të shëndetshme të fëmijëve, duke ruajtur gjithmonë balancën midis proteinave dhe karbohidrateve dhe duke ruajtur raportin e kalorive. Kjo është një menu e afishuar në ambientet e qerdhes, është në faqen e internetit dhe është një menu e mirë përcaktuar me të gjitha gramaturat. Është shumë e rëndësishme ushqyerja, sepse sipas të gjitha studimeve që janë, mosha e ose fëmijëria e hershme ndodh ka të bëjë me atë që masa e trurit zhvillohet deri në masën 80% në këtë periudhë. Ose të ndryshë zhvillohet më shumë fëmia në këtë periudhë në masën e trurit sesa në gjitha periudhat e tjera të jetës. Dhe ushqyerja ka një rol vendimtar. Me qenë se jemi të ushqyera dhe pak parë se të kaloja tek zonja Paskali me të pjesa e ushqimit. Sigurisht cilësia është shumë rëndësishme, pjesa e sigurisë ushqimore. Pra, si është kontrolli, si organizohet kontrolli? Që nga kompanit që fitojnë tenderat dhe deri tek i përket cilësis dhe garantimit të cilësis, të gjithë ingredientëve dhe ushqimor që përdore në qerdhe dhe në kopshte, furnizimi bëhet i përditshëm në qerdhe dhe në kopshte,
vjen një herë në qendrën ekonomike, ku i nënshtrohet një kontrolli rigoros nga një komision për bërjet të cilit janë një mjeke dhe dy teknologe ushqimore, dhe bëhet kontrolli kundrejt fletë analizave fiziko-kimike dhe mikrobiologike për qumshin dhe në produktet e ti, gjithashtu dhe për mishin me raport veterinar që tregon gjendjen e mishit para therjes së vet, gjithashtu dhe tregus të tjerë shqisor, si që ngjyra, aroma dhe të tjera. Pastaj bëhet ndarja në përkopshe dhe çerdhe. Përsëri këtu monitorohet mënyra e gatimit nga stafet tona që kemi në çerdhe dhe në kopshte. Stafet mbështetëse që janë psikologu, mjeku dhe punonjësit sociale, dhe bëhet kujdesi për mënyrën e gatimit, mënyrën e serviris dhe etikën e duhur të të ngronit. Përsa i përket cilësisë të ushqimit, gjithmonë bëjmë kujdesi të janë të freska, të janë sasit e duhura dhe mënyrën e duhur e gatimit. Zonja Paskali, kam dy pyetje që ndoshta e mund t'i përfshijë një përgjigje. A ishte i vështirë ndryshimi i komplet imazhit të çerdheve, që nga momenti kur i morat në gjendjen që gjithë banorët e Tiranës e dinë? Dhe pyetja e dytë në lidhje me politikat e bashkisë për fëmijët, veçanërisht. Unë së pari ju falenderoj që keni kapur këtë temë të sotme, sepse siç e thatë dhe ju vetë, fëmijët janë, përveç se janë e ardhmja e vendit, por realisht në të gjitha familjet janë në qendër të vëmendjes, nga prindrit, nga gjyshrit, nga të gjithë. Dhe natyrisht ndaj tyre kemi një përkujdes shumë të madh, si për duke filluar që nga kopshet çerdhe, që nga çerdhet që zgjedhim kopshet, e deri te shkollat, domethënë asnjëherë kujdesi ndaj fëmijës nuk quhet i tepërt. Dhe jo pa qëllim, duke pasur parasysh këtë dhe duke pasur parasysh që kemi nevojë të rrisim një brez të ardhshëm, të mirë rritur, jo vetëm nga ana intelektuale, por dhe nga ana e ushqimit, siç tha drejtoresha, domethënë i përfshirë në të gjitha, pra është një rritje psikofizike, sociale për këta fëmijë. Ne gjëja e parë që kemi bërë kur kemi marrë detyrën në bashki përpara një viti e gjysëm, pra korrikun e vitit të kaluar, ka qenë nisma e parë, domethënë absolutisht e parë e bashkisë, ka qenë adoptoj një çerdhe. Pra nuk u ndërmor, mund të mendohej që mund të nisej nga 1000 gjëra. Tirana kishte nevojë për 1000 gjëra për të bërë. Ju e dini, ne e dim të gjithë që ka pasur problematika pafund. Por jo pa qëllim u vendos marrja e kësaj iniciative, pra thirrja e komunitetit të biznesit në ndihmë të bashkisë për të adoptuar një çerdhe. Dhe ajo ka qenë, dhe unë e kujtoj si sot, që ne në fund të gushtit, do më të gjatë gjithë gushtit, kemi bërë thirrjen për komunitetin e biznesit, dhe dua t'i falenderoj me që m'jepet rasti, ashtu siç ne kemi falenderuar gjithmonë në për takime apo në evente të tjera, më lejoni t'i falenderoj edhe këtu sot nëpërmjet televizionit tuaj për ndihmën dhe mbështetjen që vërtet i dhan bashkisë në nismën tonë adoptoj një çerdhe. Pra, dhe ka qenë një punë kolosale dhe në kohë rekord. Duhet të mendoni që çerdhet duhet na fillonin në muajin shtator. Pra, me njerë mbas pushimeve, njerëzit ktheheshin në qytet, në Tiranë, në punë dhe duhet kishin çerdhet gati. Dhe ne kemi filluar detyrën në fund të korrikut dhe për një muaj ne duhet kishim 31 çerdhe gati. Domethënë, është bërë një punë e jashtëzakonshme. Dhe në fund të gushtit, çerdhet ishin gati për të pritur fëmijët. Pra, u investuan, domethënë janë investuar kohë, pjesë monetare, është dashuri, sepse për të bërë një gjë të tillë, për të bërë një ambient kaq të bukur sa janë bërë çerdhet tona, do dhe dashuri, do edhe përkushtim nga ata sipërmarrës që i morën përsipër. Dhe faktikisht në shtator prindrit u gjenden të gjithë me çerdhet e sistemuara dhe të ristrukturuara. Dhe ka pasur një fenomen, ndoshta drejtoresha mund t'ja u thot pasaj saksisht numrin, por me atë që diun ka pasur një dyfishim të kërkesave këtë vit. Për regjistrime. Pra ne sot si bashki po përballemi me një fluks të madh kërkesash të shtuar nga prindrit për t'i çuar fëmijët nga kopshtet, nga çerdhet private në çerdhet shtetërore, publike. Dhe ky është tregusi më i qartë. Pra nëse ne do donim që të thonim si ka vajtur kjo punë, si u bë, pra, cili është rezultati i punës që është bërë për sistemimin e çerdheve, adopto një çerdhe, shikoni kërkesat e prindërve sot për të regjistruar fëmijët në një çerdhe. Do të vazhdojmë me politikat pas një hapësirë publicitare dhe kthehemi pranë studio. Jemi
kemi sërish në studio pas sa ndërprerje publicitare, do të vazhdojmë biseden me zonjen Paskali, kush nuk ka pa pjesën e partë të emisionit, unë jam me zonjen Brunila Paskali, nën kryetar bashkisë Tiranës, dhe zonjen Zhaneta Beqir, drejtoreshe e përgjithshme e Qerdheve, po e them thjesht siç e konsiderojnë, siç e njohin të gjithë. Zonja Paskali po flisit për politikat e bashkisë, me fëmijët dhe me të rinjtë në tërsi. Po, do më thënë, ne po flisnim për Qerdhet, për situatën, për kopshtet, gjithashtu që edhe aty u bë një punë ristrukturimi i 26 kopshteve, si shtam, dhe kjo hynë në ato prioritetet, unë ju thash që Bashkia e Tiranës ka drejt kësaj kategorie dhe jo vetëm. Pra, pjesa sociale, shërbimet sociale dhe shërbimet ndaj komunitetit janë ato pjesë që ne i kemi në qendër të vëmendjes. Dhe prandaja në politikat tona, kur flasim për fëmijë, ne këtu po flasim për fëmijët që shkojnë në Qerdhe dhe në Kopësht, por që vinë nga familje, le t'i quajmë që kanë një gjendje financiare, ekonomike, relativisht të mirë apo shumë të mirë. Ndërkohë që Bashkia e Tiranës kujdeset shumë edhe për ato familje që janë në nevojë, pra për shtresat që janë në nevojë, por që kanë fëmijë të vegjël, që duhet i çojnë nëpër Qerdhe dhe nëpër Kopështe, por që nuk kanë mundësi financiare. Pra kemi familjet rom, ashtu siç kemi edhe familjet me një persona me aftësi të kufizuar, apo me të papunë, pra me ndihmë ekonomike. Për të gjitha këto familje, Bashkia e Tiranës ndjek politikën e kostos zero për pagesat e Qerdheve. Pra fëmijët e këtyre familjeve frekuentojnë Qerdhet pa asnjë detyrim ndaj Bashkisë së Tiranës apo ndaj Qerdheve Kopsheve. Dhe kjo është një nga ato gjëra që ne ndjekim dhe bëjmë për ditë. Ashtu siç mundohemi të ndihmojmë fëmijë të tjerë që mund të jenë në situata rruge dhe apo fëmijë të tjerë që kanë nevojë për mbështetjen e psikologut. Pra, krahas Qerdheve Kopsheve, Bashkia e Tiranës ka qendrat e veta sociale ku merret me edukimin, pra në një moshë, jo në, nuk flasim për moshën e Qerdheve, por flasim për një moshë pak më të rritur, pra ato fëmijë që jem edhe në situatë rruge, pra të nxjerr në rrugë për të lypur për shembull, dhe që meren dhe në këto qendra sociale tonat, ndiqen nga ana psikologjike, ndiqen nga ana edhe ndihmës për t'i shkolluar, apo edhe ushqimi duke ju ofruar dhe aty një ambient tjetër, pra për t'i rritur, për t'i mundësuar pra zhvillimin e tyre normal. Pra, mund po e shikoj do më dhe në një vështrim, duke qenë që drejtoresha Zhaneta e ka drejt për drejt faktin e Qerdheve të Kopsheve, nën kompetencën e saj, unë po e shikoj në një vështrim pak më të gjerë, pra duke futur brenda saj edhe këto politikat të tjera që ne kemi si Bashki e Tiranës. Ashtu si që kemi për shumull edhe njësi të mbrojtjes së fëmijës, që ne kemi për çdo njësi administrative, pra për të 24 njësi tonë administrative, ne kemi njësi të mbrojtjes së fëmijëve, që ndjekin situatat, pra e problem e fëmijëve që janë në nevojë realishtë, këtu flasim për një kategori tjetër fëmijësh. Dua të ndalem pak tek zonja Beqiri. Nëse unë sot krijoj, hap një Qerdhe private, ngre, apo Kopësht, po Qerdhe aktualisht, çfarë duhet i them unë një prindi? A mund t'i them unë një prindi që sillet e kon se pse unë konkuroj shtetin për pos kostove financiare? Dhe çfarë më ofron ti si shtet për fëmijën tim në kuptimin e stafit brenda? A ka një mjek, a ka një psikolog, një punojse sociale, një staf? Cilësia e shërbimit që ne si shtet ofrojmë është një cilësi maksimale dhe garantuar. Dhe kur flas e garantuar, kam parasysh të gjithë elementet e shërbimit. Nuk dua më të ndalem të infrastruktura e përmirësuar, infrastruktura, as tek baza materiale, as të organizimi, as të sistemimi i oborreve me kënde lojrash dhe me në pjesë e aktivitetit kryet, është bërë, por tek ajo që është më e rëndësishme, që këta fëmijë të rriten, ka nevoj për dashurin e stafit, dhe ka nevoj që kinderveprimi midis stafit dhe fëmijëve, të jetë ngrohtë, miqësor, i barabartë për gjithë fëmijët, dhe prindi të rritë sigur që dritën e sive u ka besuar njerëzve të duhur. Për sa i përket stafit që ne kemi aktualisht në Qerdhet e Tiranës, është një staf profesionistësh, që ka një urit e duhura, që ka aftësit dhe motivimin e duhur për të punuar me këta fëmijë. Gjithashtu në ndim të stafit edukator, që ka raportin e duhur, sepse janë fëmijë të vegjël 6 muaj deri në 3 vjeç dhe kanë nevojë për vëmendje dhe kujdes maksimal, dhe prandaj ne gjithmonë i mëshojmë këtij raporti të duhur që një edukator të punojë maksimum me 4, 5 apo 6 fëmijë. Është dhe stafi mbështetës, dhe stafi mbështetës janë psikologët, janë mjeket që
janë një herë në javë në Çerdhe, punojnë se sociale dhe duke qenë ky staf mbështetës monitoron punën që bëhet në Çerdhe dhe garanton cilësinë e shërbimit. Gjithashtu si profesioniste dhe njohëse të mira të karakteristikave të zhvillimit sipas grup moshave, bëjnë edhe për shtatjen e aktivitetit, teknikat e duhura, materialet e duhura, lojrat e duhura në mënyrë të tillë që fëmijët të arrijnë zhvillimin e duhur fizik, emocional dhe social. Ne nuk konkurojmë, sepse konkurimi është diçka tjetër. Ne garantojmë maksimalen e cilësisë së shërbimit sot. Të gjitha elementët e këtij shërbimi ofrojnë konform standardeve më të mira evropiane. Momentet më të ngushta, ne si drejtori dhe bashkish kemi ndjerë, është momentin kur kemi fluks të tepërt, pa fund kërkesa dhe pa mundësi. Rekonstruksioni ka sjell shtim të kapacitetit, si përfaqje të amortizuara të dala jashtë përdorimit. Kemi rritur me vendim të këshillit bashkiak numrin e edukatorëve dhe të stafit mbështetës, sepse shumë i rëndësishëm i punonjësit sociale në Çerdhet e Tiranës, sepse një kontekstin familjar nga vjen fëmia dhe ndihmon prindrit për një prindërim më të mirë, ndihmon prindrit për qendra ku mund të marrin dhe ndihmë për të ardhur këtyre fëmijëve, sepse vërtet ne fillojmë një proces dhe fëmia kalon pjesën më të madhe në Çerdhe, që në orën 7 deri në orën 5, e kalon në Çerdhe apo në Kopësht, por është e rëndësishme që ky shërbim që fillon, kjo lloj edukate që ne japim, këto lloj zhvillimi të aftësive dhe njohurive, të transmetohen dhe të mbështeten nga pjesa në shtëpi. Kështu që prindrit ne i shohim si partner të këtij shërbimi dhe partner thelbësor për të arritur atë qëllim që ne kemi. Në fakt, rrjetet sociale, kjo lirshmëria e shfrenuar për shkruar çfarëdo kushdo, her pas here ndoshta e cënon edhe imazhin, por që qoftë edhe për hiç gjë, qoftë edhe me të vërtetë, nuk e di unë. Por në momentin e hapësirës publicitare ju përmendet një personazh, nuk e di a ja vlen ta përmendim edhe në emision, i cili kishte pra një diplomat i huaj që kishte fëmijë në këtë Çerdhe, qoftë është për ta përmendur, pse jo. Dhe pastaj do ndalen pak tek kopshtet me Çerdhet e Tiranës, ne kemi persona fëmijë të gjithë kategorive sociale dhe kishte vlerësimin më i mirë i punës tonë, që nga fëmija ambasadorësh, politikanësh, biznesmen që këmbgulin, që i kanë pasur dhe në privat, dhe fal besimit që kemi arritur tek cilësia e shërbimit, garancisë që ofrojmë, sot i kemi të mbipopulluara Çerdhet dhe kopshtet e Tiranës. Edhe fëmijët e kopshtit janë fëmijë prapë. Por me sa kuptoj ka një shkputje zinxhirit. Vërtet bashkia i ka rekonstruktuar dhe kopshtet, por me sa di ka një problem lidhe me organizimin e tyre, me menaxhimin. Ato menaxhohen nga drejtoria arsimore. Qoftë stafet, qoftë... Kemi një kalim, faktikisht kompetencash nga... Tu doja të ndalesh si është, më falni, politika e bashkisë në lidhe me kopshtet. Tashi, ne këtu praktikisht është ka pasur një kalim kompetencash, siç e dini me gjithë reformën territoriale që u bë edhe me kalimin e kompetencave që bashkit po marrin gjithmonë më tepër kompetenca nga pushteti qendror. Sepse realisht unë e konsideroj gjën më të mirë, sepse në nivel qendror kryesisht ne kemi politikat, bërja e politikave. Ndërkohë që janë bashkit, pra niveli lokal, ai që ka impakt në drejtë për drejtë, apo që ka lidhje në drejtë për drejtë me qytetarin. Dhe për këtë arsye është logjike dhe është normale që shumë shërbime që kanë qenë të centralizuara të kalojnë në nivelin lokal që të kenë mundësi të ofrohen qytetarëve. Por që s'kanë kaluar me sa diun akoma dhe kemi bërë një kalim të domethënë janë kaluar drejtoreshës Zhanetës një pjesë e stafit të kopshtit të, por ka një pjesë të kompetencave që ende nuk ka përfunduar procesi, pra ka një proces kalimi që është duke u kryer. Mos e ngatron kjo situatën, zonja Beqiri, dikush monitoron kujdestarën ose drejtoreshën, dikush kuzhinierën, ushqimin? Mos është më mirë të centralizohen? Pavarësisht kompetencave apo autoritetit për të monitoruar, ne jemi prezent në ambientet e kopshteve dhe kemi synim që kjo lloj shërbimi të ofrohet maksimalisht mirë. Pavarësisht hallkave të zinxhirit, e rëndësishme është që në fund gjithçka të jetë bërë në mënyrën e duhur. Shpresojmë dhe dua të rikthejmë pak tek politika tani një moment. Në një nga mbledhjet e Këshillit Bashkiak të fundit, të fund dhjetorit, ndoshta fund vitit 2016, kur flitej për buxhetin, projekt buxhetit 2017, pati një protest të këshilltarëve bashkiak të opozitës, ndoshta të rinjve, të tyre në lidhje me idenë që po hidhni miliona për festa dhe zero lek për të rinjt.
Si janë politikat? Pak në pashë edhe sot në agjencitë e lajmeve online që kishte një reagim të tillë nga opozita. Ka reagim që nuk ka, nuk kam bashkim për të rinë, bashkia për të rinë. Me idenë që ju po miratoni fonde për koncerte, por jo vërtet për të rinë. Kjo ka qenë pretendim. Atyre, bashkia Tiranës realisht... Jo, okej, jo, flasim në përgjithësi, absolutisht, flasim atë që është reale. Sot ne kemi realisht në bashkinë e Tiranës, kemi një drejtori që është tamam që merret me pjesën e rinisë, pra kemi, që i është dedikuar të rinjve, që kemi, ashtu si që kemi dhe një drejtori që është për gruan me projektet që ka, apo që është për fëmijët. Dhe realisht, ne, në qo se unë do flisja për vitin 2016, ka pasur në buxhetin të buxhetuar nga Bashkia e Tiranës dhe pastaj edhe në vitin 2017 kanë kaluar në buxhetimin e vitit që sapo kemi hyrë, disa projekte konkrete dhe të drejtë për drejta për të rinjt. Pra, nëse unë do të thosha sot, jo më larkë se sa në muajin nëntor, ne hapëm një thirrje për gjithë të rinjt që donin të nisnin një biznes të tyre. Ka qenë një buxhetim prej 10 milion lekësh të reja i Bashkisë së Tiranës, i buxhetit Bashkisë së Tiranës për vitin 2016, dhe është vënë në dispozicion të rinjve, pra të projektit që quhet hapja për nxitjen e punësimit në ndihmë të krijimit të biznesit social për të rinjt, pra i është adresuar vetëm të rinjve, kategorisë nga 18 deri në 35 vjeç, për ata që kanë dashur të fillojnë një punë, një biznes, një iniciativë të tyre, apo që kanë pasur gjendje një biznes të tyre, kanë, por që duan ta zhvillojnë atë. Dhe ne kemi hapur thirrjen në muajin nëntor, kemi pasur 73 aplikime. Pra, këto janë shifra që ne kemi publikuar në webin tonë të bashkisë, kemi pasur 73 aplikime, kemi zgjedhur prej tyre rreth 35 janë zgjedhur për të vazhduar fazën e dytë në bazë të kërkesave që ne kishim vendosur. Këta të rinj janë trajnuar në muajin dhjetor për një javë, 7 ditë, për të, se si të shkruajnë një plan biznes, pra mbaruan trajnimin rreth datës 20 dhjetor në Mosgaboj, pra është një trajnim që unë e kam ndjekur personalisht, dhe pra këto që po ju them janë gjëra që unë i, do të them, i kam ndjekur vetë, dhe ne sot jemi në pritje deri në datën 9, pra deri ditën e hënë, ne kemi lënë afatin që këta të rinj që kanë kaluar fazën e seleksionimit të parë, të paraqesin biznes planet e tyre, dhe prej tyre ne do të zgjedhim 20 të rinj, të cilët do të marrin një mbështetje nga Bashkia e Tiranës, që është një grant, nuk i japim kredi, nuk i japim para që duhet i kthejnë mbrapsh. Pra nuk i japim asnjë gjë që ai është, domethënë ka pastaj atë obligimin që thotë obobo. Ne i japim një grant, një mbështetje që arrin në 500.000 lekë të reja, dhe për secilin prej tyre, pra do të zgjidhet 20 të rinj me 500.000 lekë secili, që ai të ketë mundësi të zhvillojë biznesin e vet. Dhe ky është një projekt që është duke u mbaruar, i përfunduar, pra i përfundojmë tashti në dhjetor, në janar. Ndërkohë që po ky projekt do të aplikohet, do të replikohet edhe në vitin 2017, pra për të mbështetur të rinjt. Ashtu siç kemi edhe një projekt tjetër për të rinjt që është për t'i ndihmuar ata për të bërë praktika pranë ndërmarrjeve. Ashtu siç kemi siç bëm dhe realizuam dhe projektin për gratë dhe vajzat që përsëri këtu hyn dhe të rinjt, sepse vajzat e reja kanë hyrë me këtë kategori, pra gratë dhe vajzat, përsëri aty për të filluar një biznes. Pra ne kemi iniciativa konkrete. Kur ne flasim urdhro. Këto janë të fondet e Bashkisë së Tiranës, pra nga tatimet e taksa paguzve të gjithë në qytetarve, që vjen në dispozicion të rinjve. Për të kaluar pastaj, për të ju thënë që rastisht kam marrë me vete, që kemi bërë, Bashkia e Tiranës ka punuar, ka filluar në muajin nëntor, dhjetor, po bën planin lokal të veprimit të Bashkisë së Tiranës për të rinjt, 2017-2020. Ky është një plan që ne kemi nisur si bashki, kemi bërë fazat e para të saj, pra me fokus rinin. Dhe ky është një plan, ne kemi bëm fazën e parë të takimit me organizatet të rinjve, dhe kanë qenë pjesëmarrës rreth 100 të rinj, që janë të përfshirë në iniciativa dhe në nismat dhe në mendimet se si ata duan që ky plan i lokal i veprimit, sepse ne flasim, ka plane në nivel qendror, siç u thash, për rinin.
por është qeveria që, lokale që pastaj do të ka nevojë të ketë disa projekte konkrete për të rinj. Dhe ky është për shembull një nga detyrat tona për vitin 2017. Do dal ky për të rinj që uni ftoi dhe të rinj që na dëgjojnë, na ndjekin këtë emision, që të bëhen pjesë e mendimeve dhe ideve për këtë plan veprimi. Unë dua të kthehem prapë tek fëmijët në fakt. Do doja sigurisht të folem më të mirat e mundshme, por padyshim ka edhe mungesa. Në kuptimin, detaje konkrete nuk di, por ju e dini që diçka çalon. Çfarë mendoni se duhet bërë më mirë në 2017 dhe në vazhdim, padyshim qoftë çerdhe dhe në kopshtet bashkëmendimin e politikave të bashkisë? Ne se viti i parë i punës kemi arritur një standard shërbimi, kemi arritur një shërbim cilësor dhe duam që në vitet në vazhdim të kemi të njëjtën vëmendje dhe mbështetje dhe impenjim maksimal toni dhe të stafeve që të ruajmë në radhë të parë këtë cilësi shërbimi. Për sa i përket asaj që ne shikojmë të nevojshme është shtimi kapaciteteve të çerdheve dhe kopshteve. Duke garantuar cilësinë e shërbimit, kërkesat kanë qenë maksimale në shtator dhe në qershor të 2016-s për frekuentim. Megjithatë, bashkia ka filluar të ndërmerr hapa konkret dhe aktualisht në dhjetor të 2016-s, ne kemi hapur brenda ambienteve të një kopshti, ambiente që kanë qenë të pashfrytëzuara, çerdhen e re, hajde në kombinat, duke u dhënë mundësi 50 fëmijëve të frytë. Ardhë javash mos gapo është inauguruar. Në fund të dhjetorit, në datën 30 dhjetor, për të qenë ditën e premte. Duke u dhënë mundësi 50 fëmijëve të frekuentojnë çerdhen. Gjithashtu, ne jemi gati për të hapur edhe një çerdhe të re në komunën e Parisit. Gjatë vlerësimit të nevojave, kemi patur edhe 2-3 kopshte të Tiranës që për shkak të ndërtimeve pa leje apo dhe uzurpimit të ambienteve, i kemi lënë që gjatë 2017-s do të ndodhi rikonstruksioni total i këtyre kopshteve dhe ajo që është synimi jon për 2017-ën dhe vazhdim, rishtimi i kapaciteteve për të dhënë më shumë mundësi fëmijëve të frekuentojnë këtë lloj shërbimi publik. Është shumë e rëndësishme për ne që të bëjmë maksimumin sepse në fëmijëria e hershme nga momenti i lindjes deri në 6 vjeç është shumë e rëndësishme në zhvillimin e njerëzit, është momenti kur hyjnë themelet e shprehjeve dhe modeleve që transmetohen gjatë gjithë jetës, dhe është nga ato investime që garantojnë dhe me përfitim shumë të madh në jetën e fëmijëve në radh të parë kur rriten, po vetë shoqërisë. Unë desha diçka të shtoja atë të Xhanetës. Po, okay. Plani i përgjithshëm vendor që u miratua në fund të dhjetorit, në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, parashikon në të gjithë zhvillimin e Tiranës, të gjitha pikat janë le të themi evidentuar, vendet ku do të ngrihen kopshtet, çerdhet dhe shkollat e reja. Pra janë natyrisht janë toka që janë në pronësi shtetërore. Dhe që sot në këtë plan ju i gjeni të vendosura se ku do të ngrihen pra në të ardhmen e afërt, duke filluar që nga ky vit në vazhdim, të gjitha ambientet e reja pra për shkolla, për kopshte dhe për çerdhe. Dhe një gjë tjetër që bashkia ka bërë që do ndihmojë në shtimin sepse natyrisht ne e dim që është problemi kryesor tash rritja e kapaciteteve, pra e numrit akomodimit të sa më një numri sa më të madh fëmijësh në çerdhe, në kopshte dhe në shkolla, sepse ne sot për shembull kemi 15 shkolla, kemi nevojë për 15 shkolla si bashki e Tiranës. Dhe ai është një problem, domethënë që ne jemi duke diskutuar për ta bërë me një partneritet publik-privat. Por ndërkohë edhe ndërtuesve që do të marrin lehen ndërtimit për ndërtuar në zona të caktuara, ju është kërkuar pra që një pjesë e ambienteve të tyre të destinohen për pjesën e sociale, pra për shkolla, për çerdhe apo për kopshte. Nga kjo bisedë duket që ka një përmirësim, por në fakt jo vetëm nga biseda, edhe ajo një çfarë shoh, jo përmirësim ndoshta është pak, po një ndryshim total, sepse një transformim total. Ndoshta miraku janë pjesa e menaxhimit të kopshteve pak, sepse kjo allokatja në thojza e drejtorisë arsimore që e zhef. Ne në kopësht... Ka një hezitim të prindërve kur mbarojnë fëmijët pjesën e ciklit të çerdhes. Jemi prezent në pjesën më të madhe të shërbimit. Dhe duke parë edhe mënyrën e funksionimit të dy çerdhe kopshte të integruara, një në Shkoz dhe një te fusha aviacionit, Xixëllonjat, jemi duke aplikuar dhe në modelet e reja, çerdhe dhe kopësht të integruar. Që në momentin që fëmija mbaron çerdhen dhe duhet kalojë në kopësht, momenti për shtatjes nga çerdhja në kopësht jetë më i natyrshëm dhe më i lehtë për prindit. Dhe çerdhja e re hajdi që hapëm është në të njëjtat ambiente me kopshtin, kështu që është
një element i ri që ka qenë dhe duam të aplikojmë dhe të bëjmë sa më masiv. Zonja Beqir, Zonja Paskali, ju falenderoj që u bët pjesë e emisionit alert dhe ju uroj suksese. Shikues të ndëruar, kjo është fundi i kësaj puntate. Nëse e keni humbur sot, mos harroni të na ndiqni nesër në Channel One në orën 17 në ritransmitimin e këtij programi. Bashkë do të shihemi te premte në ardhshme. Deri atëherë, bashkë mirupafshim.